Përshëndetje për gjithë. Veç ngoni besa po thoni qysh deputeti po fol shumë e jo anena, po qysh hece mos u ban nervoz bre me këta njerëz, veç ngoni kush na ka caktu kufit me Malin e Zi e me Serbien. Veç ngoni, para se me ngu videon, ju lutëm kush ka mundësi me bon subscribe për më ndihmu sa ma shumë për videot e ardhshme. Veç ata që dojnë, ata që s'dojnë veç e ka përcen, nuk është problem. Po ngoni bre kush, veç ngoni. Në Edi Ramës në Beograd, ke qenë edhe ti? Po, kam qenë. Qysh kalove? A ke pritja mirë? Interesant, Po. interesant, Edhe i keni caktu kufit, a janë që aty kufit ku keni caktu? Me sa mbaj menun, i pari je ti që e ke caktu demarkacionin me Malin e Zi. Që nuk u thera. I Edhe pari. keni caktu kufit, a janë që aty kufit ku keni caktu? Me Kjo është serioze, kjo është serioze, kjo është shumë serioze, nuk është. Tash jemi Kjo nuk ka metaforë, kjo është. Jo, tash Me pyet qysh kalove me eskortin e Edi Ramës në Beograd, ke qenë edhe ti? Po, kam qenë. Qysh kalove? A ke pritja mirë? Ngoni, edhe plus, bajnë hajgare me neve, kishin, na përshnojnë, na shesin tokë, na vjedhin Kosovën, që ta hajna, Berat Buzhala, Baton Haxhiu, Lirim Mehmeti, aj tjetri, aj tjetri. Edhe na dalim hala, i ngojmë, i këqyrëm, i japëm pare, ju paguna, edhe pse marrin ta pe Serbisë, ta marrin me shumicë, ama qysh gjithë ky popull me duru këta për hajna me t'i caktu kufit e Kosovës. Që kjo është shumë po vjen interesant, që qysh ka mundësi me ndodhë kjo punë, që me pas konë këta hajna në Serbi, për 2 ditë s'kishin hangër bukë be këta për ta farë, çka me thonë, mos me e përmend emnin, çka me na jonë me thonë, po. Edhe del në televizion edhe kesh, ta mërmene që kur gjo nuk ka ndodhë, din. Kur ngon këta, e shef që janë bindun që Kosova është tokë veç e këtyne. Këta bojnë çka dojnë. Ma jo, bre, nuk është veç e këtyne, është e krejve. Ama këta vendosin dhe ku me qenë kufinin. Që kjo është marona. Njerëz sikur këta vendosin me ta qenë kufinin. Ku dojnë? Edhe anën të lirë, në për Kosovë, në për Shqipëni, në për Serbi. Kur kush nuk i ngucë, kur kush nuk i thet sen, hiq, ama bosh hiq kur gjonë që thet. Çka me thonë? Vallaj, po më vjen keq ka njerë me vetëm, me thonë emra, gjithë ato sakrifica që kanë ba, i kena ba. Me orë punë në batoni, me ta caktu kufinin. O, Hashim Thaçi, këshyre më kanë e ke pas afër vetit, veç këshyre kanë e ke pas. Tani jo pa nkoj, jo po pse në hau. Po në hau në dash me qu ty, çfarë gjinë ke pas e ke lanë këta gjinë me të këshillu e me të thonë, jo, ani na jep njëna. Po qysh bre, nuk po i vjen marra sot me dal jo politikanët të opozitës e me fol, e me thonë gjithçka, me shit veten patriota, kur e dini mirë që Baton Haxhiu, Berat Buzhala, ti kanë caktu kufit e Kosovës. Ta kanë prunë kufinin në gjysë të Kosovës. Këta me vetë, Beratin e Batonin, po e baj be, den kabaran ta bjen kufinin. Tas nuk e kanë dërtë. Ja, tas mërziten hiq, në kamaran ta bjen kufinin. Ja, nuk e di unë çfarë njerëz, çfarë njerëz jem na, veç për bes, me të ardhë keq bre. Dalin për çdo ditë, për çdo natë, ta shohin presidentin, ta shohin kryeministrin, ta shohin Kosovën, ta shohin aton, ta shohin aton. Ma shumë Hjekin të fol e të mbrojt shkit që na kanë vra, na kanë prej, se sa neve shqiptarëve. Kur pini, unë këta të fol për Mitrovicën e Veriut e për shkit batanagjiun të thonë ata jetojnë keq, ata s'kanë liri, ata nuk kanë drejta, ata s'kanë këto, ata s'kanë ato. Pa habit na. Për besë jam të habit, kur pinin këta zagart, të pëvaqicat e opozitës. Po, në fakt, opozita pëvaqic me pëvaqic arrin, se të njëjtë janë qasi. Si ata, si ata. Se me pak s'kon ma të mirë, ta kishin fitu zgjedhjet, po s'kan mujt me kalu as 20%, se nuk që beson kërkush, as këtyne, as atyne. Jo, për që ta Albini pesa karton. Me konë ma të mirë ta, ndryshe kishin pas punë. Po pëvaqica opozita, pëvaqic Batone, pëvaqic Berati, anej ma aj Milajm Zeza, aj ma, po, ku, ku, aj shumë i kërdishëm aj. Ai për me ta gërdit edhe pasulin, kur del ai me fol, pasulin ta gërdit. Besoni që nuk dorohet njeri ku pas menu që është njeri i mirë, është patriot. Pa i veç rrancë, po, veç rrancë. Fol, çdo fjalë, dytën fjalë e ka rran, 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 rran. Ama po e shiten, nuk e di. Te na, a po rrajte, je ma i miri, ja, 20% me rrana fiton 20% nesër me qenë një parti, në Kosovë, rraj, 20% t'japin votat. Se nuk dojnë ato që fol për me. Nuk dojnë ato që ta qëtë kufinin atje ku është. Që ta ban Albini ta ban stacionin e policies në veri atje, një 4-5 ka bo. Ja, ato nuk e dojnë kërkush, jo, se i dojnë ta hojnët. 20% fiton. Dalin ankohen, jo gjykata, jo anena, jo kënena. Po ju vetë keni votu për. Shka? Ku na do një me shit tash patriot, kur ti vetë ke votu, sa del të në ditën jargësh në për televizione të thonë jo gjykata, jo anena, jo kënena, jo... Po ju keni ditë kush është gjykata, ju keni ditë çka ka me punu e gjykata. Tash mos më koni, vetë e keni votu, vetë bane, vetë sakatuari, bani shka doni, po është punë e juj. Nuk është punë e kërkujt. Populli se ka votu, e keni votu, e 82 deputet e keni votu gjykatën. Shka keni ma? Ja nena e kënena, ja nena e kënena. Ja, marë, nuk shkojnë të punë shto. Nejse, jo e dini më mirë, po shihem videon tjetër. Respekt për gjithë ata që ngojnë këtë video, dhe në fund, faleminderit për mbështetje e shihem në emisionin e ardhshëm.